E kamufluar si pastruese, shqiptarja bën namin me vjedhje si grabiti bijuteri në vlerën e 10.000 eurove. Policia greke ka vënë pranga një 42-vjeçare shqiptare cila akuzohet se ka vjedhur bijuteri në vlerën e 10.000 eurove. Mediat greke raportojnë se 42-vjeçarja punonte si pastruese në një shtëpi në Selanik dhe dyshohet se vjedhjet janë kryer nga fundi shtatori 2021 deri në janar të vitit 2022 ku është kapur nga pronarja shtëpisë. Ndërkohë identiteti gruas ende nuk është bërë publik.